jemi rikthyer, po mundohemi të kuptojmë, shumë e vështirë në fakt, ka gjithmonë argumenta nga të dyja krahët, nëse përfitojnë apo nuk përfitojnë, ata që sipas logjikës nuk duhet përfitojnë nga amnistia penale dhe le të themi nëse ka qenë i qëllimshëm ky ligj për të përfituar ata njerëz që sot janë pas hekurave apo janë të dënuar për korrupsion, qofshin këta jo zyrtar të lartë, siç ligji e parashikon që nuk përfitojnë nga amnistia, por nivelet e drejtorëve apo ata që kanë firmosur tendera korruptiv. Do mundohen tani të marrë një mendim nga Isuf Sheu, është një tjetër avokat që është bashkuar me ne, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Edhe sigurisht të dëgjoj pak edhe argumentat e mbetur për gjysmë deri diku nga Meminaj në pjesën e parë për shkak se pjesën më të madhe të energjisë të diskutimit e morën Lapa i Kthupi edhe Logu që e kishim pak përpara në Skype, është larguar ndërkohë Marash Logu. Si të duket, me aq sa e ke parë, ka qëllim, kanë pasur parasysh palët politike, efektet që do të ketë në emra konkret, në çështje konkrete korrupsioni? Dhe fitet pikrisht për një nen, që është neni 5, ne u munduam të analizoni pak për pjesë parë. Në gjykimin tim nuk besoj se do ketë një efekt për gjithë ato lloj zyrtarësh, më sa unë lexova në mënyrë të përcipta, por detyrimisht mund të ketë spekulime në lidhje me këtë drejtim, por në përmendimin tim, në logjikën time nuk besoj se do kemi një mundësi që këta persona të kenë përfitim. Ata janë krejtësisht të përjashtuar nga kjo lloj amnistie. Nga të gjitha ato dhënat të cilët janë publikuar dhe nga Ministria e Drejtësisë. Se këtë do marrim burimet zyrtarët, por dhe nga analizat të cilët janë bërë se çfarë ata kanë paraqitur, ky është një akt i cili përfitojnë pikërisht ata persona të cilët për një numër të kufizuar veprash penale, për një numër rastesh dhe që nuk lidhen me krimet karakterit për të cilët prokuroria e posaçme dhe gjykata e posaçme ka qenë përfshirë dhe të cilët ka dhënë vendime dhe janë ngritur akuzë. Bëj një pyetje unë. Se ta bëjmë bashkëbisedë. Në bazë të nenit 5 ligjit për amnistinë, ka kategori subjektesh të gjykuar nga gjykata e posaçme që parashikojnë që përfitojnë, sa do përfitojnë mos i hyrë? A ka parashikohet? Shiko, aty është përcaktuar qartësisht se 75 të gjitha gjykimet të cilët lidhen me procedimet të cilët kam pasur të bënë me gjykatën e posaçme, nuk do të përfitoni. Po gërma, po e ke lexuar variantin e fundit apo se ky është varianti i parë? Unë referova pikërisht, unë ju referova pikërisht se çfarë është publikuar në... Jo, ke jetë e varianti Partisë Socialiste të parës. Në sajtin e Kuvendit të Republikës. Jo, jo, jetë... Në sajtin e Kuvendit të Republikës, a i është drafti... Nuk është amendamenti. Jo, ishte...